Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd. Dersën e fundit e morëm argumenti prej Kur'anit, cilën na sqaron se si do të jetë qëndrimi i muslimanit në raport me sahabët. Pra ishte argumenti ku bazohen edhe mbështeten Ehlu Sunetit dhe xhamati se si do të jetë pra raporti i muslimanit karshi sahabëve dhe shokët pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Edhe sot inshallah do ta marrim argumentin prej sunetit, cilën e sjell autori, duke ja bashkangjitur edhe argumente të tjera gjatë shpjegimit. Autori vazhdon thotë wa ta'atun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi la tasubbu ashabi. Fa walladhi nafsi bi yadihi law anna ahadakum anfaqa mithla Uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Ta gjithashtu prej bazave të Ehlu Sunetit është se i bindën pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pra i nështrohen edhe i bindën në urdhën e tij ose ndalesën e tij kur ka thonë mos i shani shokët e mi. Nga se pasha atë në dorën e cilit është shpirti im, pra shpirti Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, nëse ndonjëri prej juve do të shpenzonte sa mali i Uhudit, flori ari, nuk do të arrinte atë që e shpenzojnë sahabët sa 2 grushta kur e mbushin plot, ose sa gjysma e këtyre 2 grushta ose sa 1 grosht. Pra këto pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po betohet për këtë çështje, edhe pse pejgamberi sa gjithmonë e thon të vërtetën. Edhe do thon fjalët e tij pranohen edhe pa u betuar. Ka se pejgamberi sa do thon gjithmonë ka qenë i sinqert, ka thonë të vërtetën. Mirë po pejgamberi po betohet në mënyrë që me konfirmu edhe me forcu edhe më shumë atë që do ta thotë më poshtë. Dhe po thotë mos i shani shokët e mi, por qëllimi mos mi shajt është mos mi fyj ata. Pra kjo me sebbe që u përmend këtë hadith është për qëllim fyerja apo njollosja, pra me gjetë tmeta. Nëse kjo bëhet në mos prezencën e dikujt, atër kjo llogaritet gibet, o llogaritet përgojim. Nga se po thot pasha atë ndorën e cilit të shpirtim, sikur dikush për juve do të shpenzonte sa Uhudi, flori. Pa Uhudi, si që edhim, është kodër apo në malë Medine, i cili është në verit Medines, edhe është një malë shumë i madhë, dhe është quajtur në këtë mënyrë për fjalës arabe të Uhud, që ka qëllimi se është i veçuar apo i ndan prej maleve tjera të Medinës. Këtë ka përmend dietari i njohur Suhejli, Allahu mëshiroft. Këtë hadith e transmetojnë Buhariu dhe Muslimi prej Ebu Sejid el-Khudrijut radhiyallahu anhu. Edhe do thotë rreth këtij hadithi përmendet edhe një ngjarje që ka ndodhur. Pra pse ka thonë këtë fjalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe këtë ngjarje apo këtë rrëfim e përmend Muslimi në Sahihun e tij, jo Buhariu. Dhe kjo, pra qyshe përmendaj, ka ndodhë kur ka pas një lloj mosmarrëveshje apo fjalosje mes Abdurrahman ibn Aufit edhe Khalid ibn Walidit. Sa i përket çështjes që është e njohur e fisit Beni Xhedhime. Pra pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka dërguar Khalid ibn Walidin që mbi ftu fisin Beni Xhedhime në Islam. Dhe kur ka shkuar aty, Khalid ibn Walidi ka thonë apo e pranon në Islamin, ata nuk kanë ditë, siç e transmeton këto Abdullah ibn Umeri, nuk kanë ditë mu shpreh, me thonë eslemna, pra e pranuam Islamin, mirë po ka thonë sabana, pra e kemi ndru fen. Dhe Khalid ibn Walidi ka menduar që ata po thonë e kemi ndru fen, pra e kemi dalë prej Islamit, edhe si jemi musliman kemi mohuar. Pra në atë kohë kjo fjalë sabana u përdor këtë kuptim, kur dikush po ka lënë një besim në besim tjetër, çfarë do qoftë ai besim. Dhe për këtë arsye Khalid ibn Walidi ka menduar që ata pra po thonë mohuam. Edhe për këtë arsye pra i ka sulmu, edhe do thonë disa prej tyre i ka vrakur, se tjerët i ka robru. Dhe pas kësajna, pra Khalid ibn Walidi ka urdhëruar që pra ata që kanë mbet gjallë, mirë që sa mi sklavru dhe shokëve të tij ka shpendosur secili prej tyre ka pas një rob të luftës. Dhe pastaj pra i ka urdhëruar që secili me vrasë me mbyt rrobën e tij. Mirë pa Abdullah ibn Umeri ka thonë unë nuk do ta vras, pra ansarët dhe muhaxhirët nuk i kanë vrarë robët e tyre, nga se kanë kuptuar që ata kanë gabuar shprehje. Dhe kur ky lajm i ka shkuar pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në vesh, atëri ka ngrit duan qiell dhe ka thonë Allah
shfaqsohen prej veprës së Khalid ibn Walidit. Po jo prej Khalid ibn Walidit, po prej veprës së tij. Nga se pejgamberi sa më ndaj ka lënë Khalid ibn Walidin si komandant të ushtrive muslimane. Mirë po, unë shfaqsu prej veprës së Khalid ibn Walidit, nga sa ai ka gabu. Pra ka bëj ijtihad, ka ardhur në gjykim apo vlerësim, mirë po ka gabu. Dhe dihet pra dietari kur gabon, me ijtihadin e tij na ka një shpërblim te Allahu subhanahu wa taala kurse gjinohen ka të falur. Dhe pas kësaj atëherë Abdurrahman ibn Auf po ka pas një fjalosje me Khalid ibn Walid, ka thonë qysh veprove me muslimanët me sjelljen apo veprimet e njerëzve të xahiliyetit. Po ashtu që kanë vepruar njerëz që kanë jetuar në kohën e xahiliyetit, periudhën para islamit. Po pastaj këtu ka pas një fjalosje mes tyre dyve. Dhe kur ka dëgjuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtë fjalosje, atëherë ka ndërhyrë dhe ka thonë këtë fjalë. Ka la të subu ashabi, mos i ofendoni ose mos i shani shokët e mi. Pra për qëllim ka pas fjalën, me këto fjalë ka pas për qëllim Abdurrahman ibn Auf dhe të tjerë prej sahabëve të cilët kanë qenë prej sahabëve të fortë që kanë hyrë në Islam. Qase padyshim këta janë sahabët më të vlefshëm, më të mirë, sahabët ose shokët më të veçantë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po këto hyn gjithë ata që kanë hyrë në Islam para marrëveshjes së Hudejbijës. Para se me nëshkru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe me bë paqe me banorët e Mekës, me Kurajshët e Mekës. Dhe padyshim që çish kemë pa inshallah më poshtë shoqërimi i sahabëve me pejgamberin sa ndonë këto dy periudha kryesore. Pra para Hudejbijës dhe pas Hudejbijës. Edhe do thotë ata që kanë hyrë në Islam pas marrëveshjes së Hudejbijës, po janë në vlerë më të pakt se sa ata sahabë që kanë hyrë në Islam pas marrëveshjes së Hudejbijës. Se për tyre që ka hyrë në Islam pas marrëveshjes së Hudejbijës ka qenë edhe Khalid ibn Walid radhiyallahu anhu. Pra, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam këtyre të fundit po ja u ndalon që mi shoh ose mi fy ata shokë të tjera, cilët do thotë dallojnë prej tyre. Edhe shoqëria e tyre me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam ka qenë në nivelit të parë ose nivelit më të lartë. Pra ka qenë asnjë lloj shoqërie që këta të fundit nuk kanë mundësi kurse si të jenë të krahasohen ose të jenë edhe këta pjesëmarrës në shpërblimin që e kanë pas pra sahabët e parë që kanë hyrë në Islam. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë sikur dikush për juve shpenzonte për pasurisë, po për juve që keni hyrë në Islam pas marrëveshjes së Hudejbijës, për shokët me Hasan. Sikur të shpenzonte për pasurisë. Sa flori, sa kodra ose mali i Uhudit nuk do të arrinte shpërblimin. Nuk do të arrinte shpërblimin atyre që kanë hyrë në Islam për shokët me Hasan para marrëveshjes së Hudejbijës, aq sa ai shpenzon vetëm sa është 2 grushta apo 1 grusht. Po këtu kur po thotë ose mos i shani shokët e mi sikur ka për qëllim vetëm ata të partë. Pra aq vlerë të madhe edhe shoqëri të veçantë që kanë pas me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Mirë po padyshim, çish kanë thonë dietarë që ky hadith i përfshin pra me kuptimin e tij të gjithë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra ata të cilët kanë hyrë në Islam pas marrëveshjes së Hudejbijës, ata të cilët kanë hyrë në Islam pas çlirimit të Mekës e kështu me radhë. Pra, pe këtij hadithi po kuptojnë që nëse kjo është gjendja e tyre që kanë hyrë në Islam pas marrëveshjes së Hudejbijës, pra këto fjalë për udhëriton për jasëm këtyre sahabëve. Në raport me sahabët e parë, po që kanë hyrë në Islam në fillim, atëherë si është gjendja me ata të cilët kanë ardhur pra gjeneratët që kanë ardhur mas sahabëve, mas shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po padyshim që ata do të edhe më shumë të binden pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në këtë urdhër, po që mos mi shoh dhe mos mi fy, dhe mos mi ofendu pra në përgjithësi shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra ummeti Islam e ka për detyrë që mi u bind pejgamberit sallallahu alajhi wasallam në këtë urdhër. Po në urdhrat e tij në përgjithësi, mirë po në veçantë në këtë urdhër. Pra do të mi respektu dhe mi nderu shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe me besu ben shumë është në ata që kanë këtë hadith, që veprat e pakta që i kanë bërë sahabët kanë vlerë dhe shpërblim më të madh te Allahu subhanahu wa taala se sa veprat e shumta që i bojnë gjenerata që vinë mas shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Pra kjo është një prej dëshmive e provave më të forta që tregojnë se sahabët pra janë më të vlefshëm se sa tjerë pe shokëve të pejgamberit, se sa tjerë pe ummetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe këto kur po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam që nëse ndonjëri prej jush do të shpenzonte pra sa kodra Uhudit, nuk do të barazohen në shpërblim me atë që shpenzojnë sahabët, sa 2 grusht apo 1 grusht. Pra mud që u përmend këtë hadith
është 2 grushta një burri mesatar, apo po thotë sa gjysma e kësaj. Po disa dietar kanë thënë qëllimi është nëse dikush prej sahabëve do të shpenzonte sa 2 grushta apo 1 grusht prej ushqimit. Nga se me modet ushqimi. Kurse ari peshohet. Kurse disa tjerë kanë thonë jo, edhe këto është për qëllim, pra edhe nëse dikush prej sahabëve do të shpenzonte sa 2 grushta fleri apo ari, apo 1 grusht. Sidoqoftë, nëse ka kuptimin që e ushqimit, atëherë edhe kjo është e pranueshme, po edhe nëse ka kuptimin që sa do të shpenzonte dikush prej tyre sa 2 grushta apo 1 grusht flori, atëherë edhe kjo në krahasim me shpenzimin e 1 kodre të Uhudit, pra nuk merret parasysh. Pra nuk llogaritet për arsye se është sasi shumë e vogël, mirë po shpërblimi pra është shumë i madh. Pra sahabët rrokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për shohim që çfarë vlerë të madhe kanë te Allahu subhanahu wa taala. Pra shpenzimi është i njëjtë, ajo që po shpenzohet ose po jepet është e njëjta prej pasurisë. Ai që po shpenzon pra është njeri sikurse na, mirë po edhe ati që po jepet, pra janë njerëz sikurse na, mirë po këtë janë njerëz, mirë po beshohim që do thot njerëz të Allahu subhanahu wa taala nuk barazohen, pra ata dallojnë mes tyre. Prandaj sahabët që shkëna me morën më poshtë për shkak të vlerave, të virtyteve, sinqeritetit madh që e kanë pas për Allahun subhanahu wa taala dhe pasimin ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam kanë arrit këtë vlerë. Pra sinqeriteti i tyre ka qenë aq i madh dhe pasimi i tyre ka qenë aq i fortë pra ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam saqë pra e kanë arrit këtë vlerë që në një sasi të vogël nëse shpenzojnë atëherë tjerë nuk mund të krahasohen me ta dhe nëse shpenzojnë sasi të mëdha të pasurisë tyre. Prandaj dietarët kanë argumentuar me kuptimin e përgjithshëm të këtij hadithi që është të ndaluar, pa është haram mi shoh dhe mi fy shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kjo është për gjëra dhe për mëkateve të mëdha. Po gjithashtu, pra derisa është e ndaluar mi shoh, atëherë çuçi kemi marrë edhe nderset e kaluara, ne kemi për obligim që zemrat dhe gjuhët tona të jenë të pastërta në raport apo karshi shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çuçi ka përmend autori. Mirë po, pse autori nuk e ka përmend që me qenë edhe durët e tona të pastërta karshi pejgamberit, shokëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po thotë gjuhët edhe zemrat, kurse nuk pi përmend durët. Kush më na përgjigjet? Do të thonë janë gjallë, janë prezent me neve, do të pse ka pas mes tyre do thonë lufta dhe fitnë, mirë po për neve ata nuk janë gjallë. Edhe nëse ndodh që dikush me arrit me zhvarros ata dhe me nxjerr trupat e tyre, kjo fare nuk e cenon nderin e sahabëve, pozitën e lartë që kanë te Allahu subhanahu wa taala. Po ashtu për këtë hadithi do thonë në mënyrë më parsorë nxirret si argument që është e ndaluar mi mallku shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka se mallkimi është shumë më i madh, më i rënd, po gjëna më e madhe se sa sharri dhe fyrja. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë la'nul mu'mini ka qatlihi, me mallku me balanet besimtar në sikur se me vra. Ta sa i përket mëkatit edhe peshës edhe barrës së mëkatit. Dhe shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë në të mirë të besimtarëve. Pra pejgamberi sa kanë khairun nas qarni, njerëz më të mirë, gjenerata më e mirë është gjenerata ime. Po që ndihet që ka ardhur te hadithi sahih. Dhe pro kemi edhe hadithe tjera të shumta që tregojnë se besimtarët e muslimanëve kanë obligim mi respektu dhe mi nderu shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kanë haram pra të ndaluar rrepsisht që mi shoh ata apo mi mallku apo mi fy apo mi njollos apo do thonë mi përmend tmetat e tyre e kështu me radhë. Për këtë arsye, pra ai që i shohën sahabët në përgjithësi, pa këtë sahabët në tërësi, atëherë personi këtij llogaritet që është jo besimtar, ka dalë prej fesë. Madje dietar thonë del prej fesë edhe ai që dëshon që ky është jo besimtar. Nëse i shohën këtë sahabët në përgjithësi. Mirë po ai që e shohën vetëm ndonjërin prej tyre në mënyrë më të veçantë, atëherë këtu duhet më shikues se çka është ajo që po e shtyn ose po e nxit me i shoh sahabë, njërin prej sahabëve, shokët pejgamberit, ndoshta ndonjëherë i shoh për shkak të fizionomisë së tyre, po i ofendon ose i fyn, ose për shkak të sjelljeve apo për shkak të fesë.
Dhe secila prej tyre pastaj ka dispozitën apo gjykimin e Islam. Dhe Shejkhul Islam Ibn Taymija kur flet për këtë thot: "Men la'ana ahadan min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa innahu yastahiqu al-uqubata al-baligha bi ittifaqi al-muslimin." Ai që e mallkon donjërin për shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atëherë thot me pajtueshmërinë e këtë musliman ai meriton një dënim shumë të madh. Wa qad tanaza'u hal yu'aqabu bil qatl aw ma dun al qatl. Mirë po, pastaj dietarët e Islamit pra kanë mos pajtime, çysh dënohet edhe ndeshkohet nga një. A dënohet duke u vrarë apo do thonë me dënime më të vogla se sa vrasja. Gjithashtu me këtë hadith është argumentuar që pasi se argument është marrë ky hadith që sahabët gjithë janë të besueshëm. Pra besueshmëria e tyre është e pa mohueshme ose do thotë gjithkush do të më pranu që sahabët përgjithësi janë të besueshëm te Allah subhanahu wa taala, por çdo gjë që transmetojnë ata, hadithi i tyre pranohet. Ka se pejgamberi po e bën këtë lavdat kaq të madhe që tregon se vërtet ata do thonë kanë një vlerë të madhe te Allah subhanahu wa taala dhe janë njerëz besnik. Edhe çysh e pam deri tash, po ky hadith është argument që sahabët janë më të vlefshëm se sa gjeneratat që vijnë tjera prej në përgjithësi pra. Gjenerata e sahabëve është më e vlefshme se sa gjenerata tjera të ummetit islam dhe kjo është po mendimi i pjesës dërmuese dietare. Prandaj disa prej selefëve janë pyetur se pra kur janë pyetur kush është më i vlefshëm, a Umar ibn Abdul Aziz a Muawiya ibn Abi Sufjan radhiyallahu anhu. Pra dina që në kohën e Muawiyas ka pas fitnë mes muslimanëve, kurse në kohën e Umar ibn Abdul Aziz janë qetësuar gjërat edhe situata. Mirë po, pra këta janë përgjigj, po këto kanë orë këto përgjigje për sahabëve, për shokët e pejgamberit, për Ibn Abbas dhe të tjerë. Ka thonë ghubarun fi anfi Muawiya ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam afdalu min Umar ibn Abdul Aziz. Thot vetëm në kokër e plohrit që ka qenë në hunën e Muawiyas radhiyallahu anhu, kur ka qenë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është më e vlefshme vetëm që ajo kokër e plohrit se sa krejt Umar ibn Abdul Aziz. Dhe këse ethera janë transmetuar shumë prej sahabëve. Prej tyre është ethera që transmetohet Imam Ahmedin Musnedin e tij apo gjithashtu transmeton në librin e tij Fadail os-Sahabe kur flet për vlerat e sahabëve. Pra transmeton prej Said ibn Zaidit radhiyallahu anhu i cili thot: "Wallahi la mashhadun shahidahu rajulun min as-sahaba yaghbaru fihi wajhuhu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam afdalu min amali ahadikum walau ammara umran nuh." Ka thon pasha Allahun në betejë apo ndonjë ngjarje tjetër, në cilën ka prezantuar ndonjëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, në cilën është plohuros fytyra e tij së bashku me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, thotë është më e vlefshme se sa veprat e dikujt prej juve që i bën të njëjtën. Edhe nëse jepet jeta e Nuhit alayhis salam, për 950 vjet. Vetëm në moment ose në çast ose në betejë në cilën ka marrë pjesë ndonjëri prej shokëve të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, aty është plohurosur pra fytyra e tij së bashku me pejgamberin. Po ashtu ngjashëm me këto transmetohet te Bejheqiu në librin e tij Etiqad edhe në libra të tjerë prej Bara ibn Azibit radhiyallahu anhu i cili thotë: "La tasubbu ashab Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam", mos i fyeni, mos i ofendoni shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. "Walladhi nafsi bi yadihi la muqamu ahadihim ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam afdalu min 'amali ahadikum umruhu." Po ngjashëm me këto, pasha ndorën se është shpirtim vetëm në moment, në çast që ndonjëri prej tyre ka kaluar me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam është më vlefshme se sa veprat e juve që i bëni të njëjtën. Për aq sa jetoni. Dhe arsyeja që e shpjegojnë dietar pse sahabët pra kanë arrit këtë vlerë kaq të madhe dhe shpenzimi i tyre që kanë dhënë për rrugën e Allahut subhanahu wa taala kanë arrit këtë vlerë kaq të madhe është nga sa ata pra kanë qenë së bashku me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe kanë shmenzuar kohët më të vështira, kohët më të tranta, pra kur muslimanët i kanë përjetuar vështirësinë më të madhe, pra në fillim të Islamit, kur pasust edhe i startë Islamit kanë qenë pak. Edhe shkaqet që njerëzit mi largu për Islamit kanë qenë të forta edhe të shumta. Kurse shkaqet për mi nxit njerëz me hin Islam kanë qenë dobta. Prandaj pra atyre i takon kjo që kanë qenë të parë cilët kanë hyrë në Islam, pra kanë shoqëruar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në fillim, edhe kanë qenë të parë cilët e kanë përkrahur dhe kanë ndihmuar pejgamberin me çdo gjë që kanë qenë mundësinë e tyre. Pra edhe shpenzimi i tyre që e kanë dhënë, po pasuria e tyre që e kanë dhënë për me ndihmu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe me mbrojt vetë pejgamberin sa të dërguarin e Allahut. Dhe kjo gjë nuk mund të arrihet për tjerë që kanë ardhur më vonë. Po ashtu do thonë lufta që ka bëu krahas pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe tjera për veprat e tyre. Prandaj Allahu subhanahu wa taala thot
La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fathi wa qatal, ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu. Wa kullun wa'ada Allahu al-husna. Thot nuk janë të barabartë ata të cilët kanë shpenzuar për pasurisë tyre dhe kanë luftuar para çlirimit. Po që shkon me marrë inshallah ndërsa tashme për çlirim këto nuk është, pra sipas mendimit më saktë nuk është çlirimi i Mekës, mirë po është marrëveshja e Hudejbijës. Thot këta kanë shkallë më të mëdha dhe më të larta te Allahu subhanahu wa taala sesa ata që kanë shpenzuar edhe kanë luftuar pas çlirimit. Edhe pse Allah subhanahu wa taala thotë gjithëve ja u premton më të mirën, pra xhenetin si shpërblim. Gjithashtu në këtë hadith ne përfitojmë për dobive tjera se një vepër mundet me kanë njëjtë për dy personave. Mirë pa ajo me dallu te Allah subhanahu wa taala varësisht për imanit edhe njëjtë që ka vepruesi i saj. Dhe varësisht për kohës kur ai e kryen atë vepër. Dhe hadithi gjithashtu po na tregon se kush i don sahabët, shokët e pejgamberit dhe i lavdron ata, atëherë ju ka bin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mirë po kush i shon ata dhe ju urren, atëherë pra ka mëkatu dhe ka tregu mosbindje ndaj pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pastaj autori vazhdon me fjalë tjera, pra që fol për qëndrimin ose akiden e Ehlu Sunetit rreth sahabëve, thotë wa yaqbaluna ma jaa bihi al-kitabu was-sunnatu wal-ijma' min fadailihim wa maratibihim. Dhe Ehlu Suneti i pranojnë, po mbi bazave tyre është që i pranojnë gjitha ato vlera, virtyte dhe shkalla apo pozita që kanë ardhur për sahabët në Kur'an, në Sunet edhe në ijman, pra konsensusin e muslimanëve. Pra këto janë argumentet më të forta, Kur'ani, Suneti edhe konsensusi apo pajtueshmëria e dietarëve në një çështje. Pra me këto fjalë autori po i kundërpërgjigjet Rafidhave dhe Khawarijve në njërin anë, po edhe në atyre që janë nasibin në anën tjetër, cilët do thotë i veçojnë disa prej sahabeve ndaj tjerëve. Dhe Allahu subhanahu wa taala i ka lavdru sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe i ka premtuar xhenetin në shumë ajete. Prej tyre është ajeti në surën Fath, ajeti i fundit, ku Allah subhanahu wa taala thotë Muhammedun Rasulullah, Muhamedi është i dërguari i Allahut. Walladhina ma'ahu ashidda'u lil-kuffar wa hamau bainahum. Kurse ata që janë me të, pra shokët e tij, janë të ashpër ndaj jo besimtarëve dhe janë mëshirshëm me njëri tjetrin. Edhe vazhdon ajeti deri në fund që tregon pa i lavdron sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Po ashtu thot njëjtën surë laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati. Allahu është i kënaqur me besimtarët kur ata, po ka qenë edhe është i kënaqur me ata besimtarë që ta japin ty besën për Zotim nën pemë. Dhe argumente tjera që na do t'i marrim inshallah ndërkohë gjatë shpjegimit të këtyre fjalëve të autorit. Pra ajetet edhe hadithet që flasin për vlerën e sahabëve, shokët e Islam janë të shumta. Prandaj është obligim që është për umetin islam që mi besu këto tekste gjitha, mi pranu edhe mi dash sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nga se kështu na ka urdhëruar Allahu dhe na ka urdhëruar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Pra këto tekste ose i lavdrojnë sahabët në mënyrë të përgjithshme, po çre pa më lart pe teksteve, ose në mënyrë të veçantë disa prej sahabëve. Po çuçi kemi rastin për shembull, edhe pse kena më marrë inshallah. Edhe ndërsa tona tashme këto, kur i lavdrojnë sahabët në mënyrë përgjithshme, kur tregojnë për namazën e tyre të shumta, apo sadakon që kanë dhënë, apo agjërimin, apo haxhin, apo luftën që kanë marrë me pejgamberin sa më kështu me radhë për vlerave të shumta. Po ashtu do thot tekste të cilat për shembull flasin për Abu Bekrin në mënyrë të veçantë për vlerën e tij. Për rasti kur pejgamberi ka nxit që më dhon sadaka, i ndihmu pejgamberin sallallahu alajhi wasallam dhe shtetit islam, atëherë siç e dimë Abu Bekri radhiyallahu anhu ka dhënë se sadaka këtë pasurinë e tij. Dhe kjo është një vlerë shumë e madhe, një vërtet shumë i lartë. Po ashtu do thot ajo që ka në Kur'an dhe Sunet, që i vetmi i cili ka shoqëruar pejgamberin sallallahu alajhi wasallam gjatë hijretit ka qenë Abu Bekri, po që ka qenë së bashku me të në shpellë edhe do thonë derisa ka bëu hijret në Medinë. Po ashtu teksti tjetër sunetit më thon kur vjen për Abu Bekrin që thot inna min amanni an-nasi alayya fi malihi wa suhbatihi Abu Bekr. Njeriu që më shumti do thot ka qenë më bujar dhe që më shumti ka dhënë edhe ka shpenzuar për mua. Po sa i përket pasurisë edhe shoqërisë tina me mua, pra thot për jasëm është Abu Bekri. Po askush nuk ka kalon Abu Bekrit në këtë vlerë apo në këtë shkallë, në këtë nivel.
Po ashtu edhe tjera që kanë ardhur, do thot hadithet që flasin, që kena mi marrë ndoshta disa prej tyre për Umerin, Uthmanin, Aliun radhiyallahu anhu dhe të tjerë për sahabëve që flasin për vlerat e tyre. Pra, argumentet që tregojnë për vlerën e sahabëve janë aq shumëta sa që vetëm ai i cili është i devijuar për rrugës drejt dyshon rreth tyre. Pra, nuk ka dyshim që sahabët kanë rritur me të kalu krejt. Do thot pjesëtar të umetit islam edhe pjesëtar të umetit të mëhershëm. Pra në gjenerata më e mirë që Allah subhanahu wa taala e ka nxjerr për njerëzimin. Pa ata kanë arrit të hanë nivel të lartë në mirësi, në punë të mira, në dije, edhe në të gjitha veprat e mira dhe në të gjitha pra ato virtytet edhe do thot sjelljet e hajrit të mira. Pra askush nuk e ka arrit këtë nivel apo këtë shkallë sahabëve. Prandaj i lumtur është ai i cili e pason rrugën e tyre, i ndjek gjuhën të tyre. Ka se vërtet sahabët janë ata cilët e kanë ndihmuar fen Allah subhanahu wa taala. Janë ata cilët i kanë vendosur themelet e umetit islam. Prandaj Allah subhanahu wa taala përmes tyre i ka hap zemrat e njerëzve edhe vendet e njerëzve, do thotë që i kanë banuar njerëz, po i kanë shliruar dhe i kanë hap ato vende. Prandaj autori po thotë Ehlu Sunetit i pranojnë vlerat e tyre, po fadail është për qëllim vlerat e sahabëve, pra është një virtyt i lartë që njeriu përmes saj arrin një pozitë të lartë, pra një shkallë që e dallon prej tjerëve. Po gjithashtu po thotë i pranojnë edhe pozitat e sahabëve. Pra këto po na tregon autori që te xhumhuri apo pjesa dërmuese dietarëve të Ehlu Sunetit, pra është e pranueshme që të ketë dallim vlerë sa i përket sahabëve. Siç e pamë edhe prej disa argumente që i lexuam më lart. Po sahabët dallojnë sa i përket vlerës, disa janë më të vlefshëm se sa disa tjerë. Dhe për këtë pra tregojnë argumente të shumta. Prej Kuranit dhe prej Sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, në përgjithësi, pra që është thamë Allah subhanahu wa taala i ka lavdruar këtë sahabët. Po në ajetin 29 surës Fat që e lexuam më lart, Allah subhanahu wa taala kur flet për sahabët i lavdron shumë dhe i përshkruan me përshkrime të larta. Edhe në fund thotë wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Allah ju ka premtuar atyre cilët kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira prej tyre falje edhe shpërblim të madh. Po kjo ajet i përfshin këtë sahabët, këtë shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nga se fillimi i ajetit po flet për këtë sahabët, po thot Muhammedun Rasulullah walladhina ma'hu. Muhamedi është i dërguar i Allahut, dhe ata cilët janë bashkë me të, po këtë sahabët. Ja në fund po thot Allah subhanahu wa taala ju ka premtuar këtyre që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira prej tyre shpërblim edhe falje të mëdha. Pra, kjo pjesë që ka ardhur këtu min prej tyre është pjesës që tregon sqarimin. Por nuk është pjesës që tregon se një pjesë prej tyre Allah subhanahu wa taala ja ka premtuar faljen edhe shpërblimin, apo me kanë kjo si pjesës që tregon një fillim të fjalisë 3. Pse po e sqarojnë këto? Nga se ata cilët e kundërshtojnë Ehlu Sunetin këtë çështje, për rafidhave, xhawarizhve dhe nasibive, pretendojnë se pjesa min që u përdorën këtë ajet është tabi'idhia, po është pjesës që tregon domethënë tregon që në pjesë sahabeve Allahu subhanahu wa taala i ka falë dhe i ka dhënë shpërblim të madh. Nga se thonë kjo përdoret në gjuhën arabe. Për shembull, këta katër prej 10-ve. Prandaj thonë edhe këto prej tyre ka për qëllim vetëm një pjesë tyre. Mirë, po kjo nuk është e saktë. Mirë, po ajo që është pranuar në gjuhën arabe, ose pjesa zamin ka përdorime të shumta. Edhe vjen do thotë përdoret në aspekte ndryshme. Dietarë cilët flasin për kuptimin e pjesëve në gjuhën arabe kanë përmend këto. Po disa prej tyre kanë thonë që pjesa zamin i ka 12 kuptime. Po për ty është që me të fillohet në fjali e re, apo kuptimi i ri, apo vjen min për me arsyetu apo me tregu shkakun, gjithashtu vjen për me tregu, do thonë që kjo është vetëm do thonë e tregon pjesëzimin, pra vetëm një pjesë e asaj që përmendet më herët, po gjithashtu vjen edhe për bejan, për sqarim. Edhe këto është padyshim që është për sqarim. Nga se çu tham Allahu subhanahu wa taala në fillim po i përmend, po thot Muhamedi është i dërguar Allahut, ata cilët janë me ta, por këtë gjithë së bashku. Walladhina ma'hu, po ata cilët janë me ta.
alladhina në gjuhën arabe është për emër lidhor. Po ata të cilët. Prandaj kjo i përfshin gjithë ata të cilët kanë qenë me pejgamberin sa son, që janë shokët e tij. Prandaj këtu kur po thot wa'adallahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran 'azima. Ata të cilët kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira prej tyre, Allah ju ka premtuar falje dhe shpërblim të madh, por prej tyre jo prej tjerëve. Po vetëm prej tyre, vetëm prej sahabëve, të cilët kanë qenë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Prandaj, veprat, vlerat e sahabëve në Kur'an, edhe në sunet pejgamberit sa janë shumë të ashtu, edhe shkallët apo nivelet e tyre, Allah subhanahu taala i ka dalluar. Për shembull, Allah subhanahu taala i përmend në Kur'an muhaxhirët dhe ansarët. Pastaj që është pa më lart i përmend ata që kanë hyrë në Islam para marrëveshjes së Hudejbijës, para çlirimit, edhe pas, edhe po bën dallim mes tyre. Po ashtu përmenden, do thotë, pjesëtarët e betejës të Bedrit, pastaj ata që kanë marrë pjesë në betejën e Uhudit, edhe Allah nuk i ka barazuar mes tyre në Kur'an. Po në surën Tobe në ajetin 100 Allah thotë was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar. Të parët për atyre që kanë hyrë në Islam, prej muhaxhirëve dhe ansarëve. Pas pare po e përmend këtë cilësi, hijretin. Pastaj po e përmend cilësinë tjetër që është ndihmën që e kanë dhënë ansarët. Po muhaxhirët që kanë marrë inshallah ndërsa tashmë janë ata që kanë bërë hijret prej Mekës në Medinë para se mu shliru Mekka. Kurse ansarët janë ata që e kanë ndihmuar pejgamberin sa profisi Aus dhe Khazraj. Prandaj dietarët argumentojnë me këtë ajet që Allah subhanahu taala spari ka përmend muhaxhirët, pastaj ansarët, gjithmonë në tekstet Kuranit dhe Sunetit muhaxhirët janë përmend para ansarëve, që tregon se shkalla apo pozita e muhaxhirëve është më e ngritur, më e lartë se sa ajo e ansarëve. Prandaj edhe këtu autori kur po përmend që Ehlu Sunetit pranojnë gjithë ato që kanë në Kur'an dhe Sunet sa i përket vlera dhe pozita apo shkallave të sahabëve, po ka për qëllim këtë gjë. Prandaj edhe Allah subhanahu taala përmend çështja e lexuar më thotë laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubay'unaka tahta ash-shajara. Allah është i kënaqur po me ata besimtarë që ta kanë dhënë ty besë për Zotim nën pemë. Që tregon se Allah subhanahu taala është më i kënaqur me këta, ose këta kanë pozitë më të lartë edhe vlerë më të madhe te Allahu se sa të tjerë prej sahabëve. Edhe lexuam ajetin e 10 surës Hadid, që Allah subhanahu taala bën dallim mes atyre që kanë hyrë në Islam, që kanë shpenzuar për Allahun edhe për fenë e Allahut dhe kanë luftuar para marrëveshjes së Hudejbijës, për dallim prej atyre që do thotë kanë shpenzuar dhe kanë hyrë në Islam ose kanë luftuar pas marrëveshjes së Hudejbijës. Po këto tregojnë se sahabët kanë pozita dhe shkallë ndryshme. Prandaj dietarët do thotë pozitat apo nivelet e sahabëve, shkallët e tyre i dhojnë numra të ndryshëm. Disa kanë thënë që përmend dietarët e shkencës hadithit, Musal al-Hadith, kur flasin për sahabët, për shokët e pejgamberit, thonë që këto shkalla apo nivelet sahabëve, pozitat e tyre arrin deri në numrin 15, disa thonë 17. Disa të tjerë thonë pak, do thonë më shumë se 10, pra 12 e kështu me radhë. Pra ata i bojnë këto ndarje apo këto dallime varësisht për ngjarjeve apo historive edhe rrëfime në ngjarjeve në për cilat kanë kaluar sahabët, shokët e pejgamberit sa. Prandaj çka ka përmend Sujutiu, Allah më shoh në elfin e tij thotë muhum tibaqun. Ata janë do thotë në nivele dhe pozita ndryshme, pra shokët e pejgamberit. Qila khamsun, disa kanë thonë janë 5. Wa dhukira 10 ma'a 2, disa kanë thonë 12, wa zaidun usir. Kurse disa dietar kanë thonë edhe më shumë. Po ashtu edhe Irakiu, Allah më shërof në elfin e tij thotë ngjashëm me këto. Thotë muhum tibaqun in yurid ta'didu. Qila 12 au tazidu. Edhe nëse dëshiron me numëru shkallët edhe pozitat e sahabeve, thotë ata i kanë disa nivele apo pozita, disa shkallë që dallojnë me njëri tjetrin. Prandaj thotë disa dietar kanë thonë 12 e disa kanë thonë më shumë. Pra dietarët me këto kanë për qëllim se ata që kanë hyrë në Islam, edhe pejgamberi sa ende nuk është dërguar si rasul, si i dërguar, ky do thonë ju paraprin tjerëve. Është në pozitën ose nivelin më të lartë, shkallën më të lartë. Pastaj ata që kanë hyrë në Islam pasi që pejgamberi është dërguar si rasul, si i dërguar. Po jo, do të thonë siç e dimë sa më herë ka qenë nebi, pastaj rasul. Pra këta do thonë vinë në shkallën e dytë. Pastaj ata që kanë hyrë në Islam para se Allah subhanahu taala më urdhënu pejgamberin që me shpall thirrjen në Islam, po me bë haptazi.
Këta kanë, do thotë, shkallë dhe nivel pozitë më të lartë se ata cilët kanë hyrë në Islam pas saj. Pastaj ata cilët kanë hyrë në Islam para se më bëj hijret në Habeshe. Pra, këta kanë shkallë më të lartë se ata që vinë, dhe që kanë hyrë në Islam pas hijretit në Habeshe. Pastaj ata cilët kanë hyrë në Islam para zotimit që kanë bërë ensart, pra pejgamberi sa në zotimin e parë të Akabes. Pra këta kanë shkallë më të lartë se ata që e kanë bërë do thotë zotimin para pas do thotë kanë hyrë në Islam pas zotimit të parë të Akabes. Pastaj janë zotimi i dytë të Akabes, e kështu me radhë. Për këtë arsye dietar kur folën për ndonjë prej sahabëve thonë Akabe. Pra ajo është që ka hyrë në Islam ose ka qenë prej atyre që ja kanë dhënë zotimin për asam në zotimin e parë të Akabe. Pastaj vijnë ata cilët kanë hyrë në Islam para hijretit në Medinë, para migrimit në Medinë. Pastaj ata cilët kanë hyrë në Islam para betejës Bedrit. Pra që kanë qenë pjesëtarë ose pjesëmarrës në betejën e Bedrit. Pastaj ata cilët janë pjesëmarrës në betejën e Uhudit e kështu me radhë. Pra, sipas gjithë atyre ngjarjeve në për cilat kanë kalu sahabët, rrethanat e kështu me radhë, mundë me vendos kanë një shkallë ose kanë një nivel, kanë një pozitë. Mirë, po në përgjithësi, kështu mirë përgjithësisht me dietarë thonë se ato pozitat apo shkallë, nivelet e sahabëve janë 5. Që është përmendë edhe Sujutiu më lart. Pra në përgjithësi ndonë këto 5 nivele apo 5 pozita. Të parët janë muhaxhirët. Pastaj vijnë ata që kanë marrë pjesë në betejën e Bedrit. Pastaj tretit janë ensart. Pastaj të katërt janë ata që kanë hyrë në Islam para marrëveshjes së Hudejbijës, edhe 5 ata që kanë hyrë në Islam pas betejës së Hudejbijës. Pra këto janë ato pozita në mënyrë përmbledhëse që i dallojnë sahabët edhe vlerën e tyre. Prandaj kur flasim për muhaxhirët, nëse dëshirojmë të shtjellu këto, atëherë themi që të parët edhe më të mirët janë 10 përgëzuar me xhenet, të cilët pejgamberi sa më ka përgëzuar me xhenet brenda një neje. Kena më marrë inshallah këto edhe ndër së tashme. Edhe renditja e tyre sa i përket vlerës është ashtu që shumë përmend hadith të pejgamberit sa. Pra të parët e tyre janë 4 halifet e drejtë, Abu Bekri, Umeri, Uthmani dhe Aliu, pastaj tjerë që përmend hadith. Pastaj janë ata tjerë që janë të parët që kanë hyrë në Islam pe muhaxhirëve. Pra këta janë më të vlefshëm se ata që kanë hyrë në Islam më vonë. Pastaj ata që kanë marrë pjesë në betejën e Bedrit, janë më të vlefshëm se ata që nuk kanë marrë pjesë këtë betejë. Pastaj vijnë ansar, që tham, e kështu me radhë për këtyre pozitave apo shkallave nivele që i përmendëm në mënyrë përgjithshme. Pastaj pra në mënyrë përgjithshme ata që kanë marrë pjesë në betimin apo zotimin në pemë, po që quhet bejatu ridwan, po që me ta kanë fintuar kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala, pra këta janë më të vlefshëm se ata që do thonë nuk kanë marrë pjesë këto e kështu me radhë. Për këtë arsye, autori vazhdon të thotë: "Wa yufaddiluna man anfaqa min qabli al-fath wa huwa sulhu al-Hudaybiyah wa qatala ala man anfaqa min ba'du wa qatal." Edhe Ehlu Suneti e vlerësojnë, po i dhajnë përparësi e besojnë që janë më të vlefshëm ata të cilët kanë shpenzuar edhe kanë luftu para çlirimit, që ka ardhur në jetë. Po këto autori e cek edhe e potencon që është për qëllim marrëveshja e Hudejbijës. Po këta janë më të vlefshëm se sa ata të cilët do thotë kanë shpenzuar dhe kanë luftu pasoj. Për këto inshallah edhe për nivele të tjera ose pozita dhe shkallë tjera që i përmend autori, po që tregojnë për vlerën e sahabëve, kështu në mënyrë më detajuar dhe shtjelluar do të flasim në dersën e ardhshëm. Allahu e di më mirë, Allahu a'lam. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.